Rënje drastike e temperaturave veçanërisht në orët e para të mëngjesit, por edhe në ato të mbrëmjes, si dhe paraqitja e mjegullës në disa pjesë të rajonit më të gjerë të Pologut, përveç Tirash, edhe më shumë imponon nevojën e kujdesit gjatë vozitjes, por edhe përshtatjen e shpejtësisë me kushtet e rrugëve. Për arsye se për shkak të mospërshtatjes së shpejtësisë, rrugës së lagësh dhe të rrëshqitshme, por edhe për shkak të mosrespektimit të shenjave të komunikacionit. Këto ditë kanë ndodhur 10 aksidente që janë shoqëruar me lëndime të rënda tek personat, të cilët janë aksidentuar në komunikacion, por edhe me një dëm të konsiderueshëm, thekson Marian Josifovski, zëdhënës i sektorit për punë të brendshme në Tetov. Sektori për punë të brendshme në Tetov apelon deri tek vozitësit, veçanërisht deri tek ato me më pak përvojë, pa nevojë të mos shpejtojnë, si dhe vazhdimisht të ju përmbahen kufizimeve të shpejtësisë, të mos parakalojnë në vende të palejuara, si dhe të ju ikin konsumimit të pijeve alkoholike, gjithmonë kur janë ose planifikojnë që të jenë para timonit. Në të kundërtën, vozitësve të cilët vozisin shpejt, do t'ju përgatiten padisi dhe do të ballafaqohen me gjoba që lëvizin nga 10 deri në 400 euro në kundërvlerë të denarit, varësisht asaj ku dhe si kanë të kaluar shpejtësinë e lejuar, por edhe mas të përkohshme marrjen e lejes për vozitjen nga 3 deri në 12 muaj. Gjoba e parapar ligjore për parakalimin e parregullt dhe të palejuar sërish është nga 20 deri në 300 euro në kundërvlerë të denarit, si dhe me masën e përkohshme gjithashtu marrjen e lejes për vozitjen nga 3 deri në 12 muaj, njofton sektori për punë të brendshme në Tetov përmes një kumtese me shkrim. Sipas sektorit për punë të brendshme në Tetov, vozitësit të cilët do të drejtojnë automjetet e tyre në ndikim të alkoolit i pret një gjop nga 200 deri në 375 euro në kundërvlerë të denarit, si dhe marrjen e lejes për vozitje në kohë zgjatje prej një viti. Sektori për punë të brendshme në Tetov gjithashtu rekomandon vozitësit të cilët me automjetet e tyre drejtohen apo lëvizin në drejtim të Luginës së Radikës të kujdesen nga rënje e gurve, të cilët zakonisht bien kur kemi të bëjmë me kom e shi dhe me temperaturat e ulta.